Sillu Lind, ama dorën, sillu, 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 për gjithë dëgjuesit tonë. Oh, këshyre Lind pas kemi ka. Çfarë mesazhi i kishe dhënë gjithë njerëzve që të ndjekin? Gjithë adhuruesve tu. Veç mi qit atë. Po, po. Identik trupin tan e ka pas. Super, super. Atë mirë kam trupin. Shumë. O, këshirne, këshirne, o, Linda që po hece, o, kalnu, kalnu, o, këka kejtë deshe, o. Dashur miq, jena këtu gjatë videoklipit të Linda Morinës, sot rastësisht e takum Linda, përshëndetje Linda. Përshëndetje. Qysh je? Mirë, qysh je mirë? Kalu sot? Shumë mirë. Linda, sot patëm nderin mu kanë pjesë e videoklipit tonë, ma të ri. Qysh titullohet? Sa net kam kaluar që nuk jemi po na. Sa net kam kaluar që nuk... Sa net kanë kaluar që nuk jemi po na. Lind, për këtë videoklip, kush o përkujdes më shumë? Looki është tepër i mirë. Fustanin ku e ke marrë? Vetë, vetë i kum bo krejt. Vetë i ke ba? Po. Ti je Linda dizajnere? Vetë i kum bo. Dreqit, ha po mirë. Ti që kum për heshe. Super sexy. Linda, përparim, sillu Lind, ama dorën, sillu, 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 për gjithë dëgjuesit tonë. Oh, këshyre Lind pas kemi kall. Linda zjarr. Po vjen Linda me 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 super bom. Lind, uh, sot videoklipi, kur ka me dal kanga? Kur ka mu publiku ky videoklip? Sa ma shpejt, jo, ma, ma, ma herët. Ma herët. Ok, Lind, çka presin adhuruesit e tu për Lindën, prej Lindës, përpos kangës, kemi pa naj bashkëpunim ma ma frik? Që shtriga i mathi, më dal me e madhe. Po ti e madhe je, a ka njeri ma të madh se ti s'ka, ti je mbretëreshë e shqiptarisë. Unë të them, ti je mbret. Unë të them me plot kuptimin e fjalës, ti je mbretëreshë, je një njeri që unë vërtet i përkulem, uh, sepse vërtet je një njeri Shumë e madhe. Njerëzit kallen më të ti je shumë i mirë, e je i respektueshëm, e krejt çka ka në Kosova Info ato janë të mirë. Faleminderit shumë Lind. Jam Kosova ma i miri. Ka lindi ideja me zgjedh Kosova Infon për videoklip edhe për për intervistën e parë. Janë njerëz, janë njerëz të qetë, njerëz të mirë si Manueli, si Përparimi, si ti, si Kushtrim. Faleminderit shumë. Me unë kom kalu mirë me juve dhe besoj që kena me kalu gjithmonë mirë. Bi gjithmonë. Linda, Lind, tekstin kush e ka ba? O vet. Të kangës vet. Vet. Muzikën? Muzikën po do je, ja kum harru emrin. Orkestrimin? Vijë melodike. Jo, vet, vet, i, vet, kit, kit. i kum kallzu vet qysh me bo, okay. ma ka bo qysh i kum kallzu. Lind, ky do të jetë një super, super hit dimror. Uh, Linda e veshur kuqezi, pse zgjedhe bash qët, qët veshje, ku jena në prag edhe të 28 nëntorit, s'ka edhe një muj e gjysë. Më pëlqen mu kuqezi gjithë. Ti gjithmonë shqiptari. Gjithë kom pas qef kuqezi. Nga shka pjo thëm, Linda shqiptari, krejt përfuni Linda për mi, vallahi po, apo Lind. Lind, unë kur t'jam nga teje, uh, jes pa fjalë, sepse vërtet je një njeri shumë e madhe, uh, vërtet ta tham shumë seriozisht, je Tepër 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 njeri i mirë. T'rujt Zoti Lind, urojna shumë suksese, miliona klikime, po për për grimin kush o kujdeset? Vet, vet. Krejt vet. S'ngjes grim unë veç pak qerpik i kom bo. Ti je natyrale mirë. Valla se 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 s'kom as sherr as kurgjo. Lind, mu më dridhet mu më dridhet zemra kur të shoh edhe kur të të marr në intervistë, sepse je personi i vetëm që une s'muna mas teje. Seriozisht, mm. je je ikonë e shqiptarisë. Unë Rita Orën kom pas andër me pa, uh, ty edhe Dua Lipën. Tjerat nuk ekzistojnë. Tria. Shyreti o kanë, po shyreti e në shëj, ma. Uh, tash Lind, uh, përpos videoklipit, kangës, uh, çka presni te Linda? Gjithçka, prap kongë t'reja. S'ki m'u nal. Jo, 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 kur. Seriozisht? Kur. Lind, uh, faleminderit që më thirre, faleminderit që më gjete pjesë, m'u kanë pjesë e jemja. Edhe për uh, faleminderit për këtë intervjë, e di se sot je në stres, je i lodhur me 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 shumë gjana, je me me je me me kësi gjana, do me thonë me, me videoklip, e ngarkume, me look, me me gjithë organizimin e videoklipit vetë e ke bo, uh, është një nder për neve, që gjete kohë s'paku me fol për neve. Ju rrit njera dhe juve faleminderit shumë. Çfarë mesazhi i kishe dhënë gjithë njerëzve që të ndjekin? Gjithë adhuruesve tu. Veç mi qit atë. Po po. Ja kisha dhënë një mesazh se tashti edhe pak janë prag të zgjedhjeve. Po. Ja kisha dhënë një mesazh çka është me ja dhënë. Hë. Ju kisha lut krejt çka ka shqiptar në diasporë edhe në Kosovë. Po? Me votue Bedri Hamzën. Unë e keshe jetu thënë, ki me dalë për kandidate për kryetare të shtetit, të hakshi dreqnët, po ata kanë me votu ketë, ajo është e ditë me Se lind. nëse votojnë Albin Kurtin, ka me hup Kosova, qysh o ka hup, veç na e ka pru fukarallokun. Seriozisht? Sen, hajr, nuk ka bo ky. Ky është i Serbisë, është shkurt shqip. Ma, më i lind, ma, më i lind, se për nashti, edhe, edhe në mërzi për nashti. Vallai, qashtu është. Seriozisht? Qashtu është. E ka A, rrit Serbia për mi koll Kosovën. Me foqe të zezë, hi me foqe të zezë ka me Ko, dol. ko, ko, Mo ko, jenë ko, men. ko, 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 lind. Për gjithë njerëzit që ndjekin, apo sillesh edhe një herë. Hajde sillo lind, kalle shqiptarin, o, këshë këshë ne çfarë insani, hajde, na kar prej Elbasani, hajde. Lind, o pasha Zotin, o pasha një Ja, buke nisi. gjys, o pasha Koranin, o pasha kret njerëz, o pasha Biblën, o pasha kret çka janë këtë dynja, je ma e mira, hajt një të me no, kalle shqiptari jon, kalle ke, o, ka ka drejt shit hap, sa mirë. O këshirne, këshirne, çfarë heshije, hajde, o po më duket si Ibrahim Tatlisi prej Turkije, hajde, e brar. E din që ka pas Mavi, ajo Mavi që dal te Ibrahim Tatlisi në serial. Po. Mavi, Mavi, mos Po, po. Mavi, identik trupin tane ka pas. Edhe me a. Super, Atë super, mirë, atë mirë e kam trupin. a. shumë. Njerëzit ondrojnë mi pas që trupin tanë ti e ki be, o lind. Apo? Po i A bie, ke po. frynën ai sen? Jo, jo, s'fryna. Jo, që thot gjyksa, për Qa ka pas, bë- për pas, Zoti, për pas, Veç eh, qa vrin Gjyljeta që i Zoti. ka pas, për ime. Ve, ve, zoti. Me Shahan Linda, Shahan Linda që e ka bo këtë trup, këtë Ho, këtë insan. sallata, ho mish. Seriozisht, Po, së dja- gjokë se e djath. bohem. Ju, si o, po. Si han, vish djath edhe sallata. Mish. Mish, farë mishi ha, mish lope, mish viçi, Terën, mish... viqit. Ah, mish tërë, të drejt shit, hak sa mirë, ti thu. Nga një shap ju thon njerëz. Linda Morina ka me kall me videoklipin e saj, oh, që sa ditë s'kam pa, ako, apo? Po, jo, që sa net kam kaluar që nuk jemi po. Ah, sa net ka kalu që s'kena pa, vallahi, ka shka pa të thëmë. Sa net ka kalu që s'na si na pa, unë e Linda se s'kena mundo, ju përshëndesim me një temena. Hajde, Lind. O, këshirne, këshirne, o, Linda që po hece, o, kalnu, kalnu, o, kë ka ketë deshe, o, Lind, shqyqo që ke koha nxehtë. Po. E je desh kështu se vallahi Lind, nga shka po të thëmë. O, ishe mërdhinjë i lind. Vallahi ishe mërdhinjë. Jam e nxehtë, nëse mërdhin. Jo, ti e nxehtë si kaftori. O, kaldo, kaldo si matori, Linda e nxehtë si kaftori. Kom thonë. Faleminderit e ju të dashur miq, mos na ndroni eh, deri te personi tjetër, eh, rrini me neve. Gjonat e mira i sillen veç na. Kosova Info është aty ku ju informon për çdo gjë. Rrini me neve sepse e bukura ka një emër, ai emër është Linda Morina. Tak tak tak. Kaloni mirë, krejt.